Këtu që shikoni jemi te plazhi i aeroportit, është ky plazhi këtu. Aeroporti është pak më tej, atje në fund është direkt afër detit. Dalin njerëzit, bëjnë vrap këtu, bëjnë xhiro, ca laheshin det para pak dhe ata që shikoni, ata njerëzit që shikoni në fund atje, ata të fundit fare në fund, jo që bën vrap, bëjnë plane spotting, pra kur vjen ai aeroplani që kalon nga mbi ta, ata bëjnë fotografitë e famshme të Phuketit. Ndërkohë këtej nga mbi vete ke arrat e kokosit në shesh, ke këtë bimësinë që është kështu gjithmonë, edhe nga pjesa tjetër vazhdon plazhi me dallgë relativisht çik më të mëdha se kjo. Edhe pse rëra është e lagur se ka rënë shi, ca njerëz kanë dalë dhe bëjnë piknik. Arrat e kokosit në tokë, ca lule që si këto kanë parë dhe në Shqipëri. Ja dhe aeroplani që po vjen, që ju thash. Në rastin ton do e shikojmë që këtej. Në rastin e atyre poshtë, do kaloj fiks mbi kokat e tyre. Sa fotografi virale.